gjithçka duket gati tani për t'ia nisur nga Elbasan Arena. 7 pikë të grumbulluar nga Erzeni në përballjet direkte nga 9 të mundshme, vetëm 1 ka marrë Tirana nga 9 pikë përballë Shijakas veç në duel me fanellat të blu, ndërsa Tirana me të bardhat. Tirana që ka ndarë Elbasanin pak a shumë siç ka bërë edhe me Selmas Termasin dhe Air Albania, dhe Elbasan Arenën shpeshherë si shtëpinë e saj. Ajo që nuk pa kuptoj çfarë po presin, sepse jemi 15-01, ndërkohë që do të luhet edhe Kuksi Skënderbeu. Gjithsesi, le të urojmë shumë fat Erzenit, shumë fat Tiranës, një sfida me topin që luan Kristal Abazaj. Sadike me kokë. Përpiqet Mihana. Pjesëmarrja mjaft e ulët e tifozave në përballjen e sotme. Është edhe zhvendosja në Elbasan, ja ka bërë më të vështirë për më tepër ditë e premte. Zhvendosjen e tifozave drejt Elbasan Arenës. Atanda, topi tek Kacbufi. Pasimi tek Sadiki. Topi bukur këtu përpara për Karimanović. Mici. Mici do Xhallarin që do të mbrojë si Bruno Lula si mbrojtës i djathtë. Patrick. Del topi brazilianit. Në stol Florian Kadriu, Agim Zeka, Peposhi, Osman Lari, do të presin shansin e tyre së bashku me lojtarët e tjerë. Ndërkohë tek Tirana, përsëri nga stoli Filip Majdovski, Regi Lushkja, Meta, Tola, Ahmeta dhe Nikqi. Ndarët loja. Lulaj. Kristal Abazaj. Loja ndalet. Atanda. Blazevic. Thyrë aksionin skuadra e Tiranës. Provon të largoj drejt Patrick. Duel shpejtësie tani me Kacbufin. Vendoset për para mbrojtësi 22 vjeçar. Por Patrick arrin t'ja dal dhe të bëj për para në kraun e majtë. Afrohet më lugja. Provon të kalaj më lugjën. Nuk ka zje si pas Jorgjit. Pavarësisht se Braziliani pretendon. E i kurajon trajneri Fagu. Donald Mëllugja në mërkaton e janarit kaloi nga Ignatia tek Erzeni. Sadiki. Sadiki. Edhe një tjetër Sadiki. Sadiki.
Tanda. Topi kthyer prapa Sambelli. Presioni Jordi Jakut mbahet topin loj. Nga ana e Marzuk Yunes. Provojnë përsëri futbollistët e Tiranës. Ka një pengim nga Mihana, goditet dënimi. Dhe një shans i mirë tani për skuadrën e Tiranës. Edhe një moment i kur ndalohet. Duke thur faullin shkakton më shumë Matanda. Xhallari afrohet tek topi. Januzi Teliu. Do të provojë Tirana për herë të parë gjej portën e Asanbellit. Xhajer. Provon Hoxhallari dhe Asanbelli e devion në goditje ka këndi. Rast i parë i takon Tiranës. Edhe njëri tjetër shikoni goditjen dhe reagimin, super reagimin e portierit Asanbelli. Klevis Asanbelli. Portieri 26 vjeçar, tek topi nga këndi tani është Gledi Mici. 6 panelat bardha Tiranës janë brenda zonës. Hoxhallari me kokë, po me kokë arrin të largojë dhe Migone. Karimanovic. Ka shtyr Deliu, shkakton faul. Në dëm të Karimanovic, autori 6 golave, për momentin shnucimi i mirë i skuadrës Erzenit, ndjekur nga Zeka dhe Mihana me nga 5, 4 Bekim Maliqi. Tek Tirana shtucimi mirë Shabaza me 8 gola. Asanbelli. Mihana. Shoj të lëvizet shpejt tani. Gjithje Mihana. Pasimi shkurtër. Dhe kjo top që nuk përfiton asnjëri nga sulmuesit, as Blazevic. Dash Marsuk. Aksioni shpejt i skuadrës së Erzenit. Rivenia Sore. Topi larguar nga Bigone. Jep me njëherë uzimet Jonuzit. Përse dhe kërë mes fushës. Patrik, Jaku, Jonuzi, me kok. Ka lërguar Maliqi. Jonuzi. Jakub. Tjetër topi lërguar me kokë, ana e Tandës. Provon dhe njërë për Gjoni, për dhe zonës Abazaj. Nuk arrin do të përfitoj, çfarë mundësie. Ndare të lëja ka këtë dënimi, tjetër faul. Shumë për të një këtë. Ata Tiranës. Edhe një momenti.
mbetur pa frym për një moment në kontakti që pati me kapitenin Hoxhallari. Edhe Hoxhallari shqetësuar. Disa udhëzime tani që jepen edhe nga Venuzi, Jonuzi Deliu janë duke sqaruar diçka në mesin e fushës. Kam përshtypjen që një nga ato udhëzimet që jep Fagu, në këtë një ndryshim të vogël, diçka që nuk është sqaruar mirë. Në këtë moment, kesh një dhimbje momentit në cilin e ka marrë duket veten dhe shikon ishte mjeku i Tiranës, edhe ai e shoqëron. Janë gjithmonë të gatshëm, disponibël. Vangelado, Aldo Vangeli dhe Arzen Voci, këtë dy, dhe gati tani kthehet Blazevic që në këthejet me 11 futbolist skuadra Arzenit. Rodrigo Bigone, Patrik, jashtë vjesën sore, topi. Deliu. Atanda, topin e lë atje për Jonuzin Deliu. I thit Deliu i shpejt, arrin depërtoj brenda zonës, kthej topin drejtën e duart e portierit Hasanbelli, minuta 13 dhe Tirana është përsëri aty e rrezikshme. Tirana që tabelën e klasifikimit, që ndronë në vëndin e 5 me 23 pik, 3 pik më shumë ka Dinamo që mba në vëndin e 4. Për Blazevic topi, gjatë, mes 3 rëtarve Tiranës, anita kthej, goditja, dhe shansi 2 edhe atë e Gabon, po ashtu dhe të tretin, shpëton për mrekulli skuadra Tiranës, me këtë super rast që pati, Marzuk. Shikoni, super asis i Blazevic, godet të parën, Bill Kozi, po është dhe të ke dyta me këmbë. Pas të ke treta është Bruno Lullaj, shpëtimtari. Mjaft i rrezikshëm. Ma dje më themi që ishte rasti më i mirë i këtë takimi. Vërtet Tirana ka dy mundësi, por kjo ishte më i pastri. I pari dhe më i pastri, deri tani. Tre tentativa të treja i blokuan. Pare këtë dhe nga këndi. Lartë topi. Goditje potente e Bigones.
Topi është vjen sensore. Bugur më lujgja. Hoxhallari. Prapa tek Kozi. Sadiki. Karimanović. Kacbufi. Igone. Delfitues e Tirana. Hoxhallari. Do të minuta 16. Abazaj. Januzi. Arrit ta mbaj topin për Gjoni, i cili ka rëshqitur. Maliqi. Gabon dhe eri vënjen, eri fiton Tirana brenda pak sekondave. Mici. Januzi. Patrick me kok. Kërkojnë prekje doj me dorë. Jorgji thot ka penalti. Ka pritur një moment, derisa ka sqaruar për vetëm një sekond gjithçka në kokën e tij dhe ka akorduar 11 metrash. Dorë e hapur lart thot dhe Tirana me sa duket do të ketë shansin më të mirë tani për të kaluar në avantazh. Normalisht do të vi dhe verifikimi nga ana e varit. Gati për të shpërthyer në fest tifozët e Tiranës në sektorin e miqjve sot. Sepse skuadra mendon se është Erzeni. Shohim edhe një herë të përsëritur momentin. Shoni Patrick. Tani mbetet për të verifikuar apo për të interpretuar më saktë, sepse kemi shumë prekje doj me dorë dhe të gjitha kanë një lloj interpretimi. Pra, duhet parë, i vetmja që mund të jetë është ajo që mund ta çbëj si penalti, mund të jetë distanca. Por gjithsesi nga koka tek dora dhe lëvizja që ka mbrojtësi. Ndërkohë që po verifikohet në dhomën e varit me Dorian Maletën dhe Albert Dodon. Topin e ka marrë Hoxhallari, është larguar Abazaj. Erion Hoxhallari. Është konfirmuar 11 metrash. Jo, Abazaj atëherë. Do të kishte vetëm për momentin. Kristal Abazaj që kërkon të realizojë një tjetër. Një tjetër gol, do të ishte i 9-ti për skuadrën e Tiranës. Tirana dhe ka penaltin e 10. Niset, Abazaj, Godet realizon. Është 0-0, Tirana 1, Kristal Abazaj, goli ti 9. Me 11 metrash zhbllokohet sfida në Elbasan Arena. Tirana e cila në këtë kampionat ka goditur 10 herë nga pika penaltis. Asnjë nuk ka gabuar. Si Dinamo dhe si Vllaznia janë skuadrat që nuk kanë gabuar asnjë 11 metrash.
1-0. Udhëheq Tirana, luan topi nga mesi fushës skuadra e Zenit. Ka patur vetëm një mundësi për të kaluar në avantazh dhe ishte një mundësi e mirë me Marzuk, me Lugja. Kacbufi. Atanda. Këto momente, Tirana është vetë në fotën e 26 pikëve. Kjo është një ndeshje largë derbi. Derbi të dielën e ardhshme, por do të ketë llogaritë kupës për të zgjidhur më parë me skuadrën e Kuksit, ku vjen nga një humbje 2-0. Ndeshje paralelisht edhe Kuksi Skënderbeu edhe Erzeni Tirana, ndërkohë që kanë filluar ishte shiut këtu në Elbasan. Tirana Dinamo Baras tani ndajnë vendin e katërt. 2 pikë larg Partizanit. Jutojmë që nesër është Partizani Dinamo dhe Tirana në rast të një fitore sot do të përfitonte ose ndaj njërës, ose ndaj tjetërs, ose dhe ndaj të dyjave në rast të një barazimi, duke bërë shumë interesante garën për vëndin e 3-4, nëse mu të themi kështu, se përta një kush më vëndi 4, por është dhe i 3 dhe i 4. Jaku. Abazaj. Provo portën. Hasanbeli. Largona Tanda. Kozi. Topi kontrolluar tani nga ana e Bruno Lulajt. Mici. Jaku. Januzi. Patrik, vertikalizimi i tij, topi i Atandës, shmanget i godit nga këndi.
Sadiki. Migone. Rodrigo Migone. Topi tek Sadiki. Pasimi drejt Mihanës. Edhe njerë Migone. Glazevic. Për Migone, në fundore, Migone, dhe shpëton për brekulli, skuadra e Tiranës, goditje nga këndi. Ishte një top i larguar, rrezikshëm, gjithsesi nga mbrojtësit e Tiranës, gjetur me shtyllën kaloi, por mjaft i rrezikshëm. Tani tek shtylla e dytë, Kacpufi përpiqet në këtë rrëmujt tek zona, është Migone. Bukur në krahun e djathtë Karimanović, vështrimi përpara, fitë e tij godet në shpinën e bazajt. Mundësi e mirë për skuadrën e Erzenit. Bekim Aliqi. Kozi. Edhe një në kraun e majtë, ky top që kthehet në qendër zonës, në kraun e Prigjonit. Arrin të fitoj, të libri nga pjansor, edhe pse për para ka patur një pozicion e shloje. Topi takon në Tiranës. Lulaj, faulli shkaktuar, dhe shpërrohet pak Fagu, nëse si topi takon skuadrës e Erzenit. Goditi nga këndi për Shjakasit. Minuta 28, shohim Karimanović. Arkimi lartë, ka larguar Lulaj. Shumë potencë, topi që largohet po nga Lulaj. Dhe Patrik, nisë kundërshtim në skuadrës Tiranës. Topi ndalur nga Maliqit, vion aksioni. Maliqi gërshton Kozi. Një kros të dyshte pak me mirë, sepse kishte e përsi në zonë skuadra e Erzenit. Abazaj. Në gjithë në kuotën e 9 golave, matë penalti që shnoj. Abaza e shkoni shkërcisht i lirë. I pa vendosur mirë Erzeni, Kristal Abaza e finte, shkon në fundore për të pasuar, blokohet nga ana Kacbufit dhe Abaza e përsëri për erë të fundit. Rivënje. Mund të ishte një preket për vendorë, gjithse si do të verifikoj ka varin që ose do të ndodhë që topi të shkonde në 10. Atanda.
Sadiki. Glazevic. Kalon topin i ndërprer nga ana Bruno Lulajt. Faul i fituar nga Tirana. 30 minuta. Tirana u theq 0-1 me golin e Kristal Abazajt. Një penalti të fituar për shkak të prekjes tokë dorë nga ana Tandës në një duel në ajër me distanca pa probleme. Me sa duket është devijuar le topi, goditen nga këndi për skuadrën e Tiranës. Deliu. Provon me Koka Bazaj, fillimisht Atanta dhe më pas Sadiki që fiton këtë faul. Sadiki. Mihana. Abazaj, vjen Patrik. Gabon Tirana, Migone. Do pas më Lugja. Atanda. Topi lart, kalon në anën tjetër. As pak i kënaqur duket Deli Allisi. Atanda e pret skuadra Tiranës, ndoshta mund zgjedhë strategji për ta kundërshtuar, për të pritur.
Sadiki. Jashtë ka një selizim atje. Topi takon skuadrës së Tiranës. Kjo është ndryshim ndërmjet Deliut. Sadiki me kok. Për Gjoni. Gjoni, sfond fozat e Tiranës. Luan shumë në këto ndeshje skuadra e Tiranës. Këtë e topi jashtë nuk kombinojnë dot Patrik dhe Jonuzi. Gjoni. Lulaj. Si zeka do ty në fushën e lojës tani. Do të largohet Migone. Do të ndryshojnë në minutën e 39 skuadra e Zenit. Akim Zeka në fushën e lojës. Rimala Gjiu me këtë cross të fort në anën tjetër vrapon për të mbajtur topin loj për Gjoni. Patrik. Topi që largohet nga ana Tandës. Në Tanda. Për Gjoni. Momenti i zëvendësimit tani. Duket si ndryshim taktik. Nuk besoj të ketë patur ndonjë problem Migone, i cili vazhdon të vjen të lëvizte. Vraponte, nuk shfaqe asnjë lloj problemi fizik, kështu që mendon të shtoj pak potencialin sulmues Delialisi me Kacbufin që shërben tani për Zekën. Topin Gjedi Vici. Minuta 40, Erzeni 0, Tirana 1.
me golin e Kristal Abazet. Jaku. Topi kthyer nga Mellugja prapa, Klevis Hasanbelli. Kacpufi. Zeka. Me njerë dy lojtar pra ti, edhe Mici edhe Joruzi. Në ti Zeka. Ka dalë topi jashtë vijës sensore. Satiki. Që cikos do të bërë topin loj. Edhe njërë Tirana tani me Patrik. Godet për të djathën, përfundon jashtë. Godite e Brazilianit në minutën e 24 kërcënueshëm për Sri Tirana. Kacpufi. Ka dalë topi jashtë vijës sensore. Pas pak të mësëm dhe kohën shtesë për të pjesë të parë, që gjithsesi nuk është se ka patur shumë ndërprerje.
2 minuta shtesë, cilat nisin. Rivrika vjen sorë, ta kryej Ledimici. Sadiki. Edhe njërë Sadiki. Blazevic, mbyllë mjaftë mirë, Rimala Gjiu që i vjenë ndihmë, shpeshere dhe Bro Lulajt, Kristala Bazaj. Gjallarit e këtopi. Ne me aftër me kaqë. Mbyllet pjesë e parë, udhëheq Tirana 0-1. Rezultatin që kërkonte, rezultatin që zhblokoi me anë të Kristal Abazaj. Në minutën e 17 mori penalti, 19 Abazaj shëndroi atë penalti, këtë penalti pra në gol. Një duel për topin mes Patrik dhe Atandës, topi që bie në dorë. Nuk ka më dyshje për Jorgji dhe Baza e shëndron në gol të 11 metrësh, pati një shans shumë për Erzeni, ma dhe përkaluar i parin avantaj në minutën e 14 dhe pastaj në minutën e 25-26, dy aksione brënda një minuta, por që nuk përfundua në rjet. Mbyllët kështu pjese e parë dhe së bashku do t'jemi përsëri pas pushimit me Erzeni Tirana, ende për të vendosur zoti këtij takimi. Qëndroni me ne. Thank you.